Dhe unë nuk u prej, mos u prej. A i keni votat për kryeparlamentar, a është kjo njëra ndër arsyet që s'po e theni seancën? Ne i kemi votat edhe për kryeparlamentar edhe për qeveri. Ajo tashmë dihet, nuk ka asnjë Mirë, po po të zgjedhim kryeparlamentarin edhe qeverin, nëse përsëri shkojmë në zgjedhje. Prandaj nuk jam A kupton? Mos u prej. Dhe unë nuk u prej, mos u prej. Për pikë qefit, se i njërë për rani, po ma shtroni, s'kena m'ju lonë, nuk kena m'ju lonë, nuk kena m'ju lonë, s'kena m'ju lonë, nuk kena m'ju lonë, s'kena m'ju lonë, nuk kena m'ju lonë, s'kena m'ju lonë. Ma shumë se që ka që unë me bërë. S'kena m'ju lonë, s'kena m'ju lonë. Ty një herë dhe me dosane tjera keni gjujt dhe s'ju kena lonë. Kështu që mos pickatni kot. Po s'po mbyll, veç mama se e kam telefon. Ndryshe do është keq. Edhe disa palloma që se pas ke vendosur me ja. Jo, e kanë dhira një seancë. Thirreni seancën, thirreni seancën, thirreni seancën, thirreni seancën. Keni komunikim me zotin Dehari pse s'po e fton seancën vazhdimin? Personalisht nuk. Pse s'keni? Thirreni seancën.